Vazhdojmë me pyetjen e radhës. A është mëkat të shkel semaforin me të kuqe? Tani, është mirë që ka të rinj, le të themi, që bëjmë pyetje të tilla dhe në rast konkret kemi të bëjmë me një besimtar krishter. Më tepër se sa semafori për aspekti jashtëm, mendoj se një krishter duhet të bëjë pyetje vetes që cili është motivi që shtyn atë të bëjë këtë veprim. Për rast konkret, nëse ti shkel semaforin me të kuqe, për çfarë arsye bën këtë gjë? Pra çfarë ndodh përbrenda teje? Pra Shkrimi i Shenjtë, fjala e Zotit na thotë e thoja zemrën tënde me shumë kujdes. Pra do të thotë jo zemrën organin si zemra, por motivet. Pra një vet analizë të përbrendshme. Për shembull, nëse është krenari që ty të shtyn ta bësh veprim, pra le të themi, në vetvete ti, ndoshta edhe në pavetdije, mendojnë që tu të gjithë po presin, po unë jam më mirë se këta të tjerë që presin. Pse duhet presun si gjitha njerëzit e tjerë dhe ikën në shkel semaforin me të kuqe. Atëherë kjo është krenari dhe është mëkat. Sepse Shkrimi i Shenjtë na mëson në parimet e tij që mos ta mbajmë veten më lart se të tjerë. Përkundrazi, krishterinë, pra raportet e krishterë, ose raportet e një krishteri me shoqërinë, janë që ta çmojë tjetrin më shumë se vetja e tij. Pra tjetë pak a shumë shërbëtori të gjithë. Kështu që nëse u nxit krenaria që ta shkeli semaforin me të kuqe, atëherë po nëse ky është motivi, ky është mëkat. Dhe duhet penduar dhe duhet rrëfyer para Perëndisë dhe kërkoj falje për këtë gjë, dhe të bëhet çmos për ta luftuar mëkatin e krenarisë, që të mos përsëritet më. Por nëse motivi është thjesht nxitim, ose frikë, ose merak për të vonuar diku ku e nisur, ndoshta në punë, ndoshta në një takim, ose thjesht dobësia e karakterit, ose pakujdesia. Atëherë është thjesht janë dobësitë që i kemi të gjithë ne, domethënë. Dhe këtu nuk do thoya se është një mëkat, por është diçka që duhet punuar që të përsoset këtë dobësi. Por çfarë është më e rëndësishmja është që mos ta fillojmë nga këto të voglat. Kërkimin për mëkatin në jetën tonë. Gjithmonë duhet kërkuar në madhja. Shumë si në rasti i krenarisë. Vetë Zoti Jezu Krisht, kur vinte në pa hipokrizin e priftërisë së kohës, pra të farisejve, i thoshte që mirë ju farisejë hipokrit, sepse pulloni mushkonjën, thoshte, dhe gëtisni dhe vend. Pra, do thotë, ata vinin një nap tek ena ku pinin ujin, që mos hynte mushkonja atje dhe mos ta gëtisnin mushkonjën, teksa pinin ujin. Por, teksa merreshin në mushkonjën e vogël, gëtisnin dhe vend. Mëkatet e mëdha nuk i shikonin. Kështu është për gjithë ne krishterët, edhe për unë që për mua që flas, gjithmonë ta nisim nga mëkatet e mëdha, nga ato që janë më të dukshme. Për shembull, ku ke tundime, ku ke çfarë të shtyn të mëkatosh, ose për shembull shet dikë dhe vetë thua unë jam më mirë se ky. Gjëra të tilla, në sensin sepse më serioze që ta në shkrenaria. Shkrimi i Shenjtë është shumë strikt te kjo pikë që të ruhemi nga krenaria dhe mos bëjmë asgjë për idealitet. Pra kjo ishte gjithmonë të shohim motivet e zemrës.